Dega e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të lushnjës promovoi librin Bia e Shebenikut në myzeqe të autores Sheqere Sina Ozuni. Takimi letrar u zhvillua në qendrën e artit Vaçezela në prani të mjaft lexuesve të librit, miq e dashamirës të poetes, shkrimtar të ftuar nga klubi i shkrimtarëve Rozafa, Shkodër dhe krijues nga diaspora. Aktivitetin e nderuan me praninë e tyre artistja e madhe Margarita Xhepa, nderi i kombit, deputetja Lindita Buxheli, nënkryetari i bashkisë Zoti Elton Koreshi. Në emër të kryesisë së degës së lidhjes së shkrimtarëve, takimin e deklaroi të hapur Zoti Kozma Gjini. Pas 4 librash me poezi, vjen me romanin e saj të fundit, Bia e Shebenikut në Mëzeqe. Poetja Sheqere Sina Ozuni, pas 4 botimeve me poezi, na sjell romanin autentik Bia e Shebenikut në Mëzeqe, redaktuar nga shkrimtari Vullnet Mato, personalitet i shquar. Një ngjarje rëndësishme jetësime, promovimi para jush i veprës, Bia e Shebenikut në Mëzeqe. Romani bazohet në ngjarje të vërteta, frymëzon për krimtari të reja. Sot të gjithë ju dashamirës të artit, të kulturës dhe letërsisë, nderuat për shtjellimin e romanit tim, Bia e Shebenikut në Mëzeqe, për të pasqyruar figurën e zanës malësore, të përhapur e të japë dritë të zanave shqiptare. Sot ky roman autentik bashkon në dy sofra tradicionale, librazhëse dhe mëzeqare, të cilët na kujtojnë traditat bujarin dhe bukurin shpirtërore në të pranverë në lushnjë. Përshëndetën takimin deputetja zonja Lindita Buxheli dhe nënkryetari i bashkisë Zoti Elton Koreshi. Urime pa fund përveç se një biznesmene fuqishme, një nën bashkëshorte gjyshe shumë e mirë, ajo gjen kohë dhe bëhet një shkrimtare poete shumë e mirë. Urime Sheqer. Në emër të kryetares së bashkisë zonjës Ricelda Sefa, ju urojmë shumë suksese autores për publikimin e 3 librave dhe romanit të saj. Bashkia Lushnje do të jetë gjithmonë një derë e hapur për gjithë autorët dhe artistët të cilët duan të promovojnë punën dhe krimtaritë e tyre. Me duar trokitje u përcoll fjala e ikonës së artit zonjës Margarita Xhepa. Trave na bëri bashkë një zonjë, një poete, një artiste, do thoja, që ne duhet të pranojmë që gratë të dashur të ndëruar zotrinjë janë natyrshëm poete, pa qenë poete, kur lindin dhe edukojnë fëmin, dhe i këndojnë nina nana, nina nana, dhe ato fjalë të nina nanës nuk janë të asnjë kompozitori, të asnjë poeti, po janë të nanave që ju dalin natyrshëm për të vënë në gjumë fëmijën. Janë befasuar edhe me romanin, edhe me poezit të zonjës Sheqere. Pjesëmarrësit i përshëndeti edhe Zoti Ilmi Kurti, kryetari i klubit të shkrimtarëve e artisteve Rozafa të Shkodrës. Po erdhëm këtu për të mbështetur zonjën Sheqere Sina, për këtë punë të jashtëzakonshme të lavdrueshme që ka bërë, se të bashkë 4 vëllime poetike dhe një roman është një punë voluminose jashtëzakonshme. Besiona, vajza e Sheqeres, bëri një ekspoze të romanit. Autoria ka sjell Bia e Shebenikut në Mëzeqe, romanin. Ky roman bazohet në një numër ngjarjesh të hidhura por të vërteta. Mënyra e të shkruarit ishte arma e vetme për të shpërthyer ndjenjat e saj shpirtërore. Ngjarjet zhvillohen në vendin ku ka lindur, atje ku hodhi hapat e para të jetës, atje ku mësoi gjuhën e nënës, ku mori rrugët e dijes, mendimit dhe të besimit. Instinkti femëror e shtyu të përshkruaj vendin dhe njerëzit ku ka lindur e rritur. Vlerësime për poeten dhan edhe krijuesit Nezha, Liko, Prendi, Veliu, Malaj, Korace, Greca dhe bashkëpunëtori i palodhur Adriatik Gega e të tjerë. Në mbyllje të takimit, autoria u vlerësua me certifikatën e mirënjohjes. Si shqipoj dua të fluturoj, vllan e dashur të takoj, në varrin e nënës të qëndroj, të qaj me uji,
O i, o nëna ime moj. Edhe eshtrat s'kan betur aty. Zijet s'kan bërë dhe s'kan bërë dheu. Kush e di? Duhet të fluturoj në fshatin malor, ta takoj bëban tim punëtor. Kur isha e vogël, ai nuk përtonde. Kuranin për mënd, ma mësonde. Dua në fshatin tim malor të fluturoj dhe Kuranin babaj tim t'ja dhuroj.